Projekti për ndërtimin e sheshit në Obiliç ka nisur në tetor të vitit të kaluar dhe pritet të përfundojë në shtator të vitit 2020, thot kryetari i komunës së Obiliçit Xhafer Gashi, duke mohuar se ka telashe me shpronësime. Jo, aktualisht jemi në rregull, procesi, kjo zona është shumë zonë me interes, të gjitha parcelat të cilat janë kanë shkuar sipas procedurave. Një pjesë të një është të keku pastaj janë adresu në komitetin ndërministror dhe së fundi në qeverinë e presëm qëntarmen edhe kjo të përmbyllët si proces. I pari i komunës së Obiliçit Gashi shprehet se të gjitha objektet e vjetra për rreth sheshit do të rënohen. Jo, aktualisht ju përshin edhe kjo objekti këtu pranë është në proces të shpronësimit, është bë vlerësimi i objektit. Për banorën nga Ministria e Financave, gjithsesi nga Drejtorati për vlerësim, dhe shpresojmë që shumë shpejt edhe kjo do të rënohet, do të hiqet nga kjo zonë e cila do të qëndrohet në shesh. Sheshi planin dinamik e ka deri në vitin e ardhshëm në shtator, po ne shpresojmë që punët e mëdha sipas punëkryesit do të realizohen këtë vit. Deri sa pohon se projekti do të zhvillohet si pas planit, Gashi bëri të ditur se sheshi në Obiliç është investimi përbashkët i komunës dhe Ministrisë së Infrastrukturës, në të cilën komuna ka participuar me rreth 200.000 euro, kurse Ministria me 1 milion euro. Me ligjin e ri për Obiliçin, kësaj zone i mundësohet përkrahja financiare për projekte të ndryshme.